Shiku se ndëruar mi mbrëma, ashtu si kush do të pramte, edhe këtë pramte do të diskutojmë për komunat e Kosovës. Në emisionet e kaluara kemi folur me kryetarët e komunëve për problemet, premtimet që ata i kanë bërë dhe realizimet e mundshme. Ndërkohë në tri emisionet e fundit, flasim me opozitën në për këto komuna për të parë se cilë është vlerësimi i tyre për punën që kanë bërë kryetarët e komunave. Sonte do të flasim për komunën e cila vazhdon të mbetet për komuna me më shumë probleme politike, por së fundi ka edhe problemet e tjera të cilat po ballafaqohet kjo komunë. Ka dalë një raport i auditimit i cili është sipas vlerësimeve fundit më i keq që ndonjëherë ka pasur komuna e Mitrovicës. Janë evidentuar shumë shkelje të cilat janë bërë në të dhe janë kërkuar normalisht që të merren edhe masa ndaj atyre të cilët kanë bërë këto shkelje. Gjithashtu komuna e Mitrovicës mbetet komuna e ndarë edhe pas shumë premtimeve të dhëna, sidomos të fundit nga kryetari aktual Agim Vatiri për heqjen e barrikadave në urën Ibrit, me lumin Ibrit dhe kufiri administrativ në Sohodol, të cilën Bashkimi Evropian sot ka dhënë një deklaratë që kufiri do të jetë sipas ligjeve të Kosovës, por do të kalojë nëpër zonën katastrale të Sohodolit. Për këto dhe shumë të tjera do të flasim me Medi Haxhin, asambleist në Kuvendin Komunal të Mitrovicës, i cili është edhe njeriu më i zëshëm nga opozita në Mitrovicë për problemet të cilat janë duke u bërë në këtë komunë. Zotë Haxha, më bëna më sërë. Bravo. E thash, tush në fillim, ka qenë data 15 qershor, një trumbetim i madh i kryetarit aktual se barrikada me lumin Ibër do të heket. Barrikada vazhdon të mbetet aty, ndërkohë si duket kohët fundit zoti Batilor është zbrapsur pak nga ajo retorika e tij edhe premtimet shumë të mëdha se do të heket kjo urë dhe do të caktohet kufiri aty ku do nai dhe ju ku do të përcaktohet me ndoshta me ligj ose me një bisedime të dyanshme mes dy komunave të Mitrovicës. Ndoshta më së miri kësaj çështje ju kish përgjigj një thënie filozofike e cila thotë se njeriu është rob i veprimeve të veta, të cilat vetë i ka bërë edhe para të cilave ndihet i dobët edhe i nënshtrum. Edhe në këtë rast Agim Batiri edhe qeverisa e tij së bashku me LDK-n ndihet e dobët edhe nënshtrume përballë premtimeve të tyre në këtë rast të çështja e hapjes së urës së Ibrit që ka dashur të hapet me 15 qershor nuk është hapur. Agim Batiri vazhdimisht i përzin kompetencat e tij me kompetencat e nivelit qendror e nuk merret me problematika ditore të cilat e prekuvojnë çdo qytetar, siç është mirëqenia e qytetarëve, rritja e numrit të punësuesve, hapja e fabrikave të cilat i ka pas premtuar vazhdimisht, por vazhdimisht ai domethënë merret me çështje madhore siç është çështja e kufirit administrativ, ura Ibrit dhe politika të përgjithshme. Dihet se çështja e kufirit administrativ është e përcaktuar me pakon astisarit e involvume në kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe asnjë ndryshim nuk mund të bëhet pa bërë ndryshime kushtetuese edhe pa qenë në pëlqim të banorëve të asaj pjese. Është nenë veçantë i kushtetutës së Republikës së Kosovës që duhet të ketë pajtim të qytetarëve në rast se fillohet ndryshime të vijës administrative kushtetuese përkatësisht zonave katastrale, cila përfshin pjesën e Sohodolit të komunës së Mitrovicës. Do më thonë, Agim Batiri vazhdimisht merret me politika përgjithshme, cilat asë njëra për tyre nuk i takojnë ati, edhe mandej bëhet rëb i premtimeve të ti, edhe nuk mund të dalë në fjallë asë një premtimit cilën e ka bërë dhe një me tani. Këtë dhe që nuk është në vullnetin e Agim Batirit ose politikave ti karshi caktimit të vijës administrative mes dy komunave, sepse kjo çështje është rregulluar me kushtetutë. Dhe më thonë, kjo shprehje aty se sot jamë në gjallë, nuk kam ndryshu kufit, realisht është një bluf politik. Realisht është bluf politik edhe është tentim i ti që të maskohet prapa deklaratave politike që ti menjanoj dështimit e ti në bazë premtimeve që i ka bërë, hapjen e 15.000 vendeve punës, sjelljen e investitorëve të huaj nga jashtë, çka asnjë deri më tani nuk ka ardhur, investime në bujqësi dhe blegtori, ku dihet se në komunën Mitrovicës udhëheq një drejtor i cili nuk është nga komuna Mitrovicës, por është nga komuna e Vushtrisë dhe i cili nuk i njeh problematikat ditore të komunës së Mitrovicës dhe të bujqësve edhe blegtorëve të komunës së Mitrovicës. Ai po ashtu ka premtuar edhe sjelljen e një fabrike të qumshit, e cila do të punojë në zonën e Shalës, por ai projekt asnjëherë as që është përmend
masi që ka marrë mandatin, edhe shumë premtime të tjera cilat deri më tani kanë metur veç në letër edhe asë një punësim nuk është bërë, për kundrazi ka pas ulljet numrit për mësumëve si pas statistikave zyrtare të ATK-së. Në nivel të Mitrovicës? Në nivel të Mitrovicës, po. Po, ndërko, ka pasur edhe zëra nga Mitrovica, cilet kanë thënë që vetë qasja e Agim Bahtirit ndaj kufirit administrativ kanë ditur një debat më të madh se sa që është dashur. Realisht çështja është rritur më shumë se sa që është në realitet. Mendon ju si PDK që Agim Bahtiri me deklaratat e tij ka tezmalluar këtë çështje? Agim Bahtiri me deklaratat e tij dhe me takimet e tij të fshehta me Rakiçin kanë qenë fillimi i diskutimeve për çështjen e kufirit administrativ. Të përmenoni takime në fshehta jo zyrtare? Agim Bahtiri dihet edhe publikisht ka ndalë nëpër media fotot të ndryshme, cilat ka bërë takime të ndryshme me zonjën Hoxhiq edhe zotin Rakiç, kryetarin e komunës veriore, edhe prej aty, si pas informatet që kemi, ka ndalë diskutime rreth çështjes së kufirit administrativ. Realisht Pala Serbe ka shfrytzu shumë mirë pa diturinë e Agim Bahtirit edhe ka sjell disa propozimet që pastaj edhe janë diskutuar edhe në Bruxelles. Do të thonë ka qenë pa nevojshme këto. Absolutisht ka qenë pa nevojshme. Me pakun antisarit dhe me Kushtetutën e Republikës Kosovës. Ato janë përcaktuar me Kushtetutën e Republikës Kosovës, asaj që ka pas nevojë diskutohet për ato çështje. Kreç ka pas nevojë diskutohet është me zotin Rakiç, është se si të mundësohet kthimi i edhe i shqiptarëve, edhe i serbëve, edhe i komuniteteve tjera në shtëpitë të tyre në veri, dihet se në komunën e Mitrovicës veriore janë të uzurpuara 400 banesa. Janë të shpërngulur mbi 12.000 qytetarë, për të cilët Agim Bahtiri nuk ka bërë asnjë hap të vetëm që t'ia mundësoj kthimin. Përkundrazi, me sa kuptoj ka qenë një premtim i tij që do t'i kthej këta në shtëpitë të tyre. Ka qenë premtim i tij elektoral që do t'i kthej në shtëpitë të tyre, do t'a hapi urën e ibrit, do t'a rresigurin në komunën e Mitrovicës veriore, por asnjëra prej këtyre nuk ka zgjedhur vendin e duhur. Përkundrazi, ai ka pasur 200.000 euro mjete të tubuar nga fondi ndihmor dhe të cilat nuk ka ditur se si ti menaxhoj që ta mundësoj kthimin e këtyre banorëve shqiptar në shtëpi. Kjo fondi ndihmor aty është në kohën kur kryetar ka qenë Avni Kastrati? Po. Dhe nuk është shfrytzuar buxheti për 200.000 euro asnjëherë? Jo, buxheti ka qenë shumë i madh, është shpenzuar në kohën e Avni Kastratit, janë ndërtuar mbi 200 shtëpi, por mjetet që kanë mbetë, domethënë prej vlerë për 200.000 euro, janë bartë në qeverisën e Agim Bahtirit edhe nuk deri më tani asnjë prej tyre nuk ka pasur dituri ose guxim që të shfrytëzojë për kthimin e shqiptarëve në shtëpitë e tyre. A keni në informat se sa njerëz janë kthyer të zonë prej momentin kur Agim Bahtiri është kryetar i Mitrovicës? Janë kthyer në shtëpitë e tyre? Jo, që janë kthyer, por përkundrazi shumë shqiptar prej orës së Agim Bahtirit ju ka pamundsu qëndrimi në shtëpitë e tyre në veri për shkak të politikave të tij të gabuara. Agim Bahtiri në vend se të merret me ta zëm renovimin një shkolle që gjende në kodrën e minatorve ose qendrën e shëndetit në kodrët e minatorve, është merë me qështje politikat përgjithshme si kufirë administrative edhe ura ibrit. Ta marrë shembull, nëse shkolla ishte renovu, familjet që janë shqiptare atje kishin me pas dhe kushte pak më të mira për me dërgu fëmijët e tyre në shkollë ose qendra e shëndetit. Ata fëmijë tash vinë në shkollë pjesën tjetër të Mitrovicës apo? Po. Domethënë, okay. Sini vlerësim përgjithshëm para se të hyjmë në detajet e këtij raporti të fundit të auditimit si Parti Demokratike në Mitrovicë, cili është vlerësimi juaj për qeverisjen e deri tanishme të Agim Bahtirit? Çfarë ka gabuar Agim Bahtiri ose çfarë premtime është ti ka realizuar? Përveç të hymë të kjo fabrika, si lau hapë para disa kohësh fabrika për prodhimin e këpurdave. Ta them edhe njëherë, Agim Bahtiri është rabi veprimeve edhe i premtimeve të ti, cilat asë njëherë nuk mundet asë përse afërmi të realizaj. Në Mitrovicë në bizatron një gjendje rëndë sociale, papunësie madhe, nënën tjetër, e ka shu shpresën e qytetarëve për një jetë më të mirë, me skandalet e tij ditore,
që tani në Mitrovicë, në komunën e Mitrovicës, janë bërë temat zakonshme skandalet. E kemi skandalin e fundit që është në ndryshimit publik me një kompani të huaj të cilën e ka nënshkru pa asnjë procedurë të prokurimit, pa asnjë aspekt ligjor të cilën... Nuk ka pasur tender të hapur për këtë çështje? Jo, nuk ka pasur tender të hapur, këtë argumenton edhe prokuria speciale për mes komunikatës tyre për media. Ta është fundi, si pas deklaratat të media, aje ka pasur dhe seansën e parë ku ju ka konfirmu edhe akt akuza për këtë tender, në vlerë për 750.000 euro, tender i krejtësisht i panevajshëm, për kundra zi, a i thëtë gjithkohën se jënë reduktu shpenzimit, por nuk është e vërtet. Ata përdorin strategji edhe nuk e paguin rrymën në komunën Mitrovicës. Kështë nuk e paguin rrymën? Agim Batiri, komunën Mitrovicës nuk e paguin rrymën, i lenë qëtëtarët me javë të era pa energji, pa ndryshim publik, edhe pas taj në bazë të saj, del në bazë raportimeve që ka ullë shpenzime. Dhe thonë, nëse nuk ka ndryshim publik, është qështje e sigurisë qytetarëve. Absolutisht. Dhe thonë, domi jo ma i madhë shumë, domi absolutisht nuk diskutohet, si është e mundshme që një komunë mos me pagun një fakturë të energjisë elektrike. Jo, a i qëllimisht nuk i pagun. Qëllimisht nuk i pagun që fatura mujore t'i vije më ullë edhe të bën raportime që që shpenzimit e energjisë i kam më të ullëta me këtë projekt. Dhe a është jetësu projekti? Zotë Hoxha, a shihet ajo Mitrovica, ato drita? Realisht, projekti është implementu, shihet që është implementu, por qëfar dhe projekti cilë implementuat edhe që ka pasoja ligjore, na nuk e përkrajmë si Parti Demokratikë e Kosovës, asë qytetarët e komunës Mitrovicës nuk e përkrajmë në kryetarit cilë bën skandale edhe që dyshohet për keq përdorimet të atyre mjeteve. Nga se fillimisht, oferta ka qenë për 100.000 euro më e ollët se sa në nënshkrimi i tenderit. Kjo është pika e dytë ndjesh me cilën dyshohet Agim Batiri se edhe mund t'i keq përdorë ato mjetë. Dhe ndërkohë, raporti auditimit ka nxjerrë shumë çështje të cilat nuk janë bërë në mënyrën e duhur Mitrovicë. Në një për atyre thua që shumë prej prokurimeve, në aspektin e prokurimit, nuk ka pasur tender të hapur, por janë shkuar me tendere me shuma më të vogla, me qëllim që të nënshkruhen kontrata direkt. A keni evidentu ju ndo një rast kur, dhe më thonë, është ullë qmimi i kontratës, me qëllim që të mos hapet fare tender? Realisht, këto ka ndodhë në komunën Mitrovicë, prej se ka ardha Agim Batiri. Në vitin 2014 kanë qenë gjithsej prej 89 prokurimev, 80% tyne kanë qenë me ofertat të mbyllura, dhe me thonë edhe që kanë vlerë minimale, që quhen, me thonë, ndërnimi euro, cilat Agim Batiri ka shfrytzuar rastin atë edhe t'ju jep të nderin atyres kujt ka desht a i mjë jep. Në thonë, jo si për dhe këtë dishoni që kjo është bërë me qëllim që njërë ju jep 20 vetë të ndera? Po, absolut. Dhe a keni vendosur në një rast konkret, për shembull, për një projekt të caktum ku është bërë një gjeti? Ka projekte të ndryshme që do të kanë dalë edhe në për media. është projekti, përmënej, projekti që është qësë transportimit të nëzënzve të shkollave të mesme në ekskluzion në Shqipëri. Drejtori i prokurimit i ka dhenë të nderin babajt dhe agjallarve të ti. Kjo është konflikti... Aktual. Drejtori aktual, po. Kjo është konflikti direkt interesit. Dhe a keni lajmru, apo keni bërë një sisi opozit, një nëshëni kalzim penal për këtë qështë? Ne si opozit për mes komunikatës e kemi ftu prokurinë e Kosovë që të meret me këto raste. Edhe... Por ka pasur edhe qështje tjera cëla të keni ngritë ju, si ka qenë edhe një qështje cëllë keni majtë një konferencë javën që shkoj, me një organizatje qeveritare cëllën Agim Batiri thoshtë si janë njerëzit e juj, ata cëllët për sulmojnë. Ishtë një frikë e tina nga një komunikatë që ju bët, apo qëfar ishte, realisht? Por realisht, Agim Batiri nuk ka nevoj të frikësohet nga
çfarë do iniciative e qytetarëve, qofshin ata 5 veta ose 6 veta ose 600 veta, nuk ka nevojë të friksohet prej tyre për shkak se ata e kanë mendimin e tyre të ndryshëm prej qeverisës komunale, siç e kemi edhe ne si opozitë. Realisht Agim Batiri ishte deshur që të komunikoj me ata qytetarë edhe t'ju transmetoj për së mbari ato gjendjen se në çfarë gjendet komuna Mitrovicës. E jo të del me deklarata ofenduese ndaj tyre, mandej në anën tjetër të thotë se ata janë të krijuar nga vetë PDK-ja, që nuk është e vërtet, ata janë qytetarë të komunës Mitrovicës me të drejtë të plotë të kundërshtimit të atyre se çfarë po bëhen komunën Mitrovicës. Komunën Mitrovicës ka shumë çka të kundërshtohet, jo vetë çështja urës së Ibrit. Asnjë qytetar nuk i ka faj Agim Bahtirit që ka premtu se me datën 15 qershor do të hapet ura e Ibrit. Ai është premtimi i tij, është rob i premtimit të tij. Dhe ke pas një deklarat të Agim Bahtirit mas kësaj, mas 15 qershorit, unë për hir të opinionit e kam ftuar edhe një herë zotin Bahtirit që të jetë bashkë me PDK-n në emision. Me një SMS më ka thënë që është duke është në bisedimi dhe çështja më e rëndësishme për të është bisedimi se sa të flas me Partinë Demokratike për dështimet që ai i ka pas. Por është hera dy që është Agim Bahtiri pikërisht në studio nuk ka dashur të ballafaqohet me Partinë Demokratike. Realisht na mendojmë që Agim Bahtiri është të mundu me ik opinionit edhe deklaratave të tij të vazhdueshme të pamatura. Edhe si pasoj e kësaj, as nuk është artë të në emision, por vazhdimisht ju ikë medjavë, edhe vazhdimisht thëtë se Komuna Mitrovicës është transparente. Nuk është e vërtet që Komuna Mitrovicës është transparente. Agim Bahtiri vazhdimisht e shfrytëzon vefaqen e kuvendit komunal të Mitrovicës për t'i promovuar aspektet ditore të ti edhe partijake. E asnjëherë nuk ka performancë në çështje të zëm raportime financiare ose shpenzime të buxhetit komunal. Ka qenë një çështje e cila është përfolur gjithashtu shumë rregullimi i sheshit Mitrovicës. Ka ndoshta një 2 vjet, ndoshta më shumë, ju e dini më mirë, Mitrovicë është bërë në agjendje dhe është përfunduar projekti, edhe pse ai ka thënë që Bashkimi Evropian ka një kontratë dhe nuk i pranon pllakat apo diçka të tillë. Realisht kemi edhe deklaratën që ka dhënë Bashkimi Evropian para disa muajve, të cilët kanë thënë se Agim Bahtiri dhe Komuna Mitrovicës e kanë bërë disa herë ndryshimin e projektit, edhe për atë shkak është vënë përfundimi i projektit të shëtitorës, projekti cili është fillu në kohën kur ka qeveris PDK-ja në Komunën Mitrovicën, kryer me Avni Kastratin, edhe nuk është i vetmi projekt, është projekti i qendrës e biznesëve, që gjendet afër urës së Ibrit, palestra renovimi, palestës minatori, palestës sporti minatori, ndërtimi i qendrës multisportive Omnisport, e cila gjendet pranë Ibrit, pas ndaj mos të harojmë, në kohën e kur ka udhëheqë me Komunën Mitrovicës, Avni Kastrati, është ndarë hapësira për tempullin universitar në Komunën Mitrovicës. Dhe dal nga dal, ai projekt po jetësohet edhe Mitrovica. A kërë e me realizimin në këtyre projekteve? Kjo e sportit vetëm sa ka përfunduar? Qendra biznesit e këto? Realisht projektet janë duke u menaxhuar nga BE-ja me koordinim me Komunën Mitrovicës. Por si kur tishtë një koordinim më i mirë, dhe rrëmë tani, ato projekte ishin jetësu. Edhe ishin hapë për qytetarët. Ku ish kriju mundësia me hapë edhe shumë ende pune. Jemi në vitin e tretë qeverisës edhe ende ato projekte asnjëri për tyre nuk është qetësu. Për kundrazi, palestra e sportit është pranu me shumë defekte teknike, që është përgjegjës vetë kuvendi komunal Mitrovicës. Pse e kam pranu ato për nuk ka parë, ose damet dikush du të mi marë për si? Sikas informatov që janë edhe komunikatës tyre është bërë një komision atë haki komunës Mitrovicës, cili përshkak periudhës së gjatë të implementimit këtij projekti kam pranuar ashtu si është përfunduar, por teknikisht nuk është në rregull. Tek komisioneve dhe auditori gjeneral ka vërejtur se kur janë pranuar punët ka pasur komisione jo adekuate për pranimin e punëve që janë kryer. Domethënë është evidentu
si shkelje ose si do që ta quajmë këtë, edhe në raportin e auditorit të përgjithshëm për komunën Mitrovicë, çështja e komisioneve jo profesionale në pranimin e punëve. A nuk kanë njerëz adekuat akoria dhe LDK-ja në Mitrovicë për pranimin e këtyre punëve apo çysh funksionojnë, sepse kjo në gjitha këto rastet, në rastet në fjalë dëmtohet në fund të qytetarëve Mitrovicës buxheti i vendit. Jo, ne mendojmë se nuk është çështja se nuk ka persona adekuate të profilizuar për pranimin e çështjeve ndryshme komunale. Përkundrazi, administrata e komunës Mitrovicës përfshin një numër të madh të profesionistëve, por problemi që ndron se agent mbatiri vazhdimisht i përzihet atyre në punën e tyre ditore. Përzihet në shta komisione politike, cilat nuk e bëjnë punën e duhur, edhe për kështë shkak edhe auditori ka dhënë vërejtje. Kur mbetet tek çështja e punësimit në Mitrovicë, se gjithë e dinë kë në rastin e fundit, kur AKR-ja fitoi me një program edhe ekonomik, jo politik, duke premtuar shumë vendet punës, ju e thate dhe vetë 15,000, në bazë të shifrave që ne kemi bërë një hulumtim kështu, ka dalë që përveç një 20 veta cilët janë me kontratë mi vej për në Mitrovicë, dhe disa të tjerëve cilët kanë shkuar në Kazakstan, nuk është krijuar në një vendi punës Mitrovicë dhe për Mitrovicësit. Çfarë mendimi ka Partia Demokratike për këtë çështje? Agim Batiri, komunën Mitrovicës, e ka shëndru një qerdhe familjarët e ti, ku ka punësuar disa veta familjarët e ti, është e vërtet, mbi 20 persona punojnë me kontratë mbi vepër, që është shkelje ligjore e ligjit për shërbimit civil të Republikës Kosovës, në komunën e Mitrovicës punojnë mbi 20 veta me kontratë mbi vepër. Gjithë ata janë ose antar të partisë së tij, ose janë persona të cilët mendon ti ofroj brenda partisë së tij për shkak se është në fushatën e brendshme zgjedhore. Do të thonë, AKR-ja po bën një ristrukturim të partisë brenda apo çfarë? Sepse ka pasur fjalë zotë Haxhi se ai nuk do të jetë me AKR-n, do të bashkohet PDK-s. A keni një uksi fjalë në Mitrovicë? Realisht agent Batia do të dëshironte me plot vullnet t'ju bashkan të PDK-s, për shkak se a edhin që me vetëm e PDK-n, komuna Mitrovicës më ndesë për para, por asë njëherë nuk ka pasur komunikim për temat të tila me agim batirin, përveç temat të cilat ne jemi munduar vazhdimisht që ta përkrahim, kur është qështja të zëmë veriu i Kosovës, rrëllimi ekonomik, shumë herë ne në kuvendën e komunal Mitrovicës kemi votuar projekte cilat edhe nuk kanë qenë mirë të planifikuara vetëm që t'ja japim mundësinë edhe ta ndalim atë hovin e tij të vazhdueshëm që e proklamon nëpër media se PDK-ja e ka bllokuar në zhvillim ekonomik, që nuk është e vërtetë absolute. Do të thonë ju në projektet strategjike për zhvillim ekonomik Mitrovicës keni dhënë votën tuaj si opozita, pse për shkak se ju me antarë jeni ma shumë se gjithë tjerët. Po. Nërkohë, ne do të bëjmë një shkutje të shkurtër për marketing dhe do të kthejemi prapë në studje për të biseduar me çështjet e tjera cilat lidhen me komunën e Mitrovicës.